Keni dëgjuar në për media ndryshme, në gazeta, në televizor, që flitet për parashikime ndryshme që bëjnë parashikus. Dhe një ndërta është dhe një që shumë i njojtur, Nostradamus. Sot do të flasim, a janë të vërteta këto parashikime, të cilat njerëzit i dëgjojnë, por edhe i shqetësojnë. Dhe e parë njërë duhet dim se çfarë është një parashikus, ose, si që themi ne, në gjuhën e teologjisë, në gjuhën biblike, profet. Fjala e Perëndisë, pra, je paralajmërime njerëzimit, të cilët janë të sakta, në përmjet profetve, që ndryshe nga ata që janë të vetë shpallur ose mashtrues, janë të zgjedhur nga Perëndia. Fatkesisht, me profetët e vërtet, ka dhe profetë rrem. Madje këta në fundin e korave do shtohen shumë. Si tha Zoti, ruhuni nga profetët e rrem, që vinë tek ju me roba dele, me lëkur dele, por për brënda janë uqër grabitqar. Dhe në kohërët e fundit, si shtash, do shtohen shumë profetët e rrem. Prandaj, Zoti na ka paralajmëruar, kini kujdes që askush mos t'ju mashtrojë. Dhe në qoftë se ne lexojmë në shkrimet e shenjta, por dhe në mësimet e kishës, në mësimet e etërve të kishës, aty na flitet për profetët e vërtet dhe profetët e rrem. Dhe në kohërat e fundit, e thash dhe përsëris, njerëzit do të heqin dorë nga mësimi i vërtet, nga profecia e vërtet, dhe do shkojnë mbas mësimeve të rreme. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli, sepse ka për të ardhur koha ku njerëzit nuk do të durojnë më mësimin e shëndosh, po do të mblidhen grumbull pranë vetës së tyre, mësues sipas dëshirave të tyre për të gudulisur veshët. Edhe prej së vërtetës do të largojnë dëgjimin e do të kthehen pas përrallave. Kjo është nga letra e apostull Pavlit drejtuar Timotheut. Dhe mendoj se fjalët e apostull Pavlit drejtuar Timotheut ishin fjalë profetike, të cilët ja realizuar në çdo kohë dhe veçanërisht në këtë kohë sot, ku profetët e rrem, duke shfrytzuar edhe median, e cila sot ka shumë fuqi, shumë aksesueshme, po mbin si kërpullat mbas shiut, dhe janë kërpulla helmuese. Duhet dim se profeti, që quhet i dërguar nga Perëndia, zgjidhet nga Perëndia dhe jo ai të zgjedh veten e tij. Dhe pa tjetër që Satanaj, që është armiku i Zotit, armiku i njeriut, kërkon ta imitoj Zotin. Që nga koha ku Zotit zgjodhi profetët, dhe këtu e kemi përdhjatën e vjetër, dhe i coli, i qoj, i dërgoj të popullit Izraelit, edhe Satanaj zgjidhë dhe profet të rem, për t'i quar të popullit, për t'i mashtruar. Dhe prandaj duhet kuptohet kush ishte një profet i vërtet dhe kush ishte një profet i rrem. Fjala ebraike nabi dhe fjala greke profet, pra nga greqishtja profet, do të thot lajmëtar, ose ai që lajmëron, po jo thjesht që lajmëron dhe flet për një të vërtet, për diçka që ka përndodhur. Por në të vërtet, fjala profet do të thot ai që thot fjalën e Zotit. Dhe me thënë dhe fjale Zotit e drejton të kënjërësit. Një rëndësi shumë e veçante e profetëve të vërtet është shenjtëria jetës së tyre. Dhe vetëm këta njerëz të shenjtë, të cilët ishin pastruar nga mëkatet e pasionet të tyre,
vetëm këta mbusheshin me shpirtin e Zotit dhe bëshin të aftë që t'ju zbulohej e vërteta e Zotit dhe këta pastaj t'ja zbulonin edhe njerëzve. Shikoni çfarë thot apostulli Petro, sepse profecia nuk erdhi që nga kote lashta, nuk erdhi me vullnetin e njerëzit, por njerëz të shenjtë të Perëndisë, të shtyrë nga shpirti i shenjtë folën të vërtetën. Profeti në dhjatën e vjetët quhet njeri i Perëndisë. Pra që do të thot, ai është njeri i Zotit, bën punët e Zotit, prandaj flet edhe fjalët e Zotit. Pra ai kishte një dhe ka një pastërti absolute të besimit dhe të mosimdhënies. Pra nuk flet ato çfarë i pëlqen mendja dhe çfarë është kundër vullnetit Perëndisë, por flet ato që Zoti i ka zbuluar. Edhe ato që Zoti i ka zbuluar, ai jeton tek vetja ti, pa i thot tek të tjerët. Prandaj, duhet të pasur kujdes kur dëgjojmë për të tilla profetësi, që thonë profet, profetizoj, parashikoj, etjera, ne duhet të bëjmë një pyetje, kush janë këta, nga vinë, kush ju foli këtyre? Në qovë se ata nuk vinë, si pas asaj që Zoti ka bërë dhe vazhdon të bëj, pra që zjedh njerëz të shenjtë, njerëz me besim, njerëz me virtute, për t'i thënë fjalët e Zotit tjerëve, dhe aqë për tepër, në qofë sa ta, nuk janë të bashkuar me Zotin Jezu Krisht, që është biri dhe fjala e Perëndisë, nuk janë të bashkuar me kishën, katolike, apostolike, ortodokse, nuk janë bashkuar me doktrinën dhe moralin e krishterë ortodoks, ne në asnjë mënyrë nuk duhet t'i besojmë dhe t'pranojmë, çfarë do që ata të thonë, dhe çfarë do propagande që të bëhet për ta. Prandaj, të bëjmë kujdes, sepse mirë njerëzit e botës, njerëzit të cilët nuk e kanë të vërtetën, bien pre e këtyre profetëve të rremë. Po ne të krishterë dhe të krishterë ortodoks, që kemi të plot të vërtetën, nuk na lejohet asnjë çast, në asnjë mënyrë, në asnjë fraksion, që ne të hedhim syt në profecitë e tyre të shkruara, ose të zgjasim veshët për dëgjuar ato çfarë thonë të tillë profet. Pavarësisht se propagandohen shumë fort nga mediat. Dhe pa tjetër që keni dëgjuar për profetin, në thonjë, Nostro Adamos, ose Michel Nostro Adamos. Ky ka lindur dhe jetuar në shekullin e 16, pra lindin në vitin 1503 dhe vdik në vitin 1566. Ky kishte origjin ebreje dhe nuk ishte i krishterë, por gjyshet e tij për shkak të mbijetesës, për ndjekës që ju bëj ebrejve në atë kohë, sepse ata hapnin shumë probleme tek vendet ku ishin, atëre për të mbijetuar, ata u bën romano-katolik. Pra, nuk u bën romano-katolik thjesht nga bindja, por një mënyrë ekzistence mbijetese. Kështu që asnjëherë edhe ky Nostradamus nuk ka pas një lidhje të fortë me besimin të krishterë, pavarësisht se ishte në kishën romane katolike. Mbreti gjithmonë i jashtëm, sepse thelbi i botkuptimit të tij ishte okultizmi, që ishte mësuar edhe nga gjyshit dhe të afërmit të tij. Ai merri me astrologji. Do dimi se astrologjia ka qenë përpara Krishtit, ishte një lloj mitizimi i krijesave. Pra, këtu na vjen magët, të cilët ishin astrolog. Magët, babilonezët, kishin një kuriozitet shumë madh për qiellin dhe duke parë qiejt dhe yjet, patjetër maniteshin, si çdo kush manitet, sepse qiejt tregojnë lavdinë e Perëndisë, por ata duke mos njohur Perëndinë e vërtet i shikonin yjet si perëndira. Dhe
krijohen ato zonat zodiake ose shenjat zodiake që përmendet sot Demi, Gaforia, Begjeresha, që janë 12-13 zona zodiake, dhe imitizuan ato dhe nëpërmjet këtyre lëvizjeve të yjeve ose lëvizjeve planetare ose kometave, këtyre eklipseve, ata krijonin mitet e tyre, pra fusnin, si them, fantazinë e tyre dhe kështu mashtronin njerëz. Ne dim që kur lindi Zoti Krisht në Betlehem të Judes, në qiellin e Babilonis u shfaq një yll. Dhe atje tre tradita thot katër mag, ata pan këtë yll i cili lëviste krejt ndryshe nga yjet e tjerë, pra nga jo nga si them nga perëndimi në lindje, po nga lindja në perëndim, dhe ata e gjmuan këtë yll dhe mbas një viti ky yll i drejtoi në vendin ku ishte Zoti Krisht, foshnje dhe nëna e tij. Por kur ata e pan që ky yll herë shfaqej, herë dukej, ishte shumë herë më i fortë dukej edhe ditën, dhe kur ky yll zbriti nga qielli dhe qëndroi poshtë shtëpisë, e kuptuan se nuk ishte yll, sepse është e pamundur që një gjë kaq e madhe të shfaqet një gjë kaq e vogël. Dhe kur ata u falën foshje synor, ëngjëlli i Perëndis u shfaq dhe i drejtoi në një rrugë tjetër nga magët. Çfarë ishte ky? Më tregon shenjë angojarti. Nuk ishte yll, nuk ishte trup qellor. Nuk ishte Perëndin në thonjza siç e mendonin këta mag babilonez. Ishte një ëngjël. Por Zoti Perëndi dërgoi ëngjëllin e tij që të shfaqë një yll që kështu ti të rishte sipas mentalitetit që kishin magët, te krijuesi i yjeve, i cili ishte bërë njeri, sa biri dhe fjala e Perëndis ishte bërë birë njeriu. Dhe magët, mbasi kuptuan këtë mister, hoqën dorë nga adhurimi i yjeve, hoqën dorë nga astrologjia, dhe ishin të parët e kombeve që besuan në Zotin njeri, Jesu Krishtin. Pra, astrologjia është një gabim i, si them, i padituris, ignorancës njerëzve, që njerëzit duke mos ditur se kush janë trupat qellor, se si lëvizin, kush janë galaktikat e gjitha, ato i mitizonin. Por, me ardhen e krishterimit, u kuptuan që këto nuk janë perëndira, janë krijesa, janë thjesht trupa qellor ose yje, dhe nuk duhen adhuruar. Ato duhet na çojnë të adhurimi i Zotit. Prandaj, siç edhe përmendëm, qiellit tregojnë lavdinë e Perëndis. Pra, tregojnë lavdinë e krijuesit dhe duhet të adhurojnë vetëm krijuesin. Kështu që nga ajo kohë, astrologjia u dënua dhe nuk u pranua nga krishterimi dhe humbi atë fuqinë e saj, mashtrimin e saj që kishte te popujt pagan. Por me ardhin e rilindjes në Perëndim, kur kemi dhe kohën që filloi një lloj liberalizmi në rilindje dhe një neopaganizëm, pra të rishfaqen përsëri ato besynit e vjetra, u shfaq përsëri dhe astrologjia dhe e mori një fuqi shumë madhe dhe sot studiohet, ka akademi, si them, ligjore ose publike që e studiojnë astrologjin dhe kërkojnë na paraqisin atë si një shkencë, po nuk është shkencë, është një mit, është një filozofi, është një sajes. Dhe mbi të gjitha, astrologjia, përveç se është një mit, është edhe një okultizëm, sepse astrologët gjithmonë merreshin me veprime okulte, me rite magjike, për të marrë këto të fsheta, për të requr shpirtra të ndryshëm që t'ju flisnin për të ardhmen. Dhe shikoni çfarë thotë Shën Grigor teologu. Astrologjia është një fyrje e providencës synore. Por në dhjetën e vjetër ishte Zoti Perëndi që e dënoi astrologjinë, kur ai flet për babilonezët. Zbrit dhe ulu në plur, pra obi e virgjere Babilonis, ulu në tokë, nuk ka asnjë fron obi kaldease. I e lodhur nga moria e këshillave tua. Le të ngrihen tani astrologët, shikusit e yjeve, parshikusit mujor, le shpëtojnë nga këto gjëra që të ndodhin. Ja, ato do t'jenë si kasht, zjarri do t'i djegë, ato nuk do shironin veten nga fuqia e flakës. Pra, në dhjetën e vjetër, me anë profeti Isaia,
U tregua se astrologia që e besonin kaldeasit, babilonezët, ishte gjë e kotë. Dhe ne dim që Babilonia, pavarësisht se mbështete shumë në astrologi, në magji, ajo ra u shkatrua. Prandaj, si shtash, krishterimi e kundështoi astrologjin dhe kudo që vendose krishterimi, astrologia u dënua. Por, u rishfaq për sëri. Dhe kështu, shikojmë që edhe Nostradamusi, duke marrë këtë traditë prindërore, e kryen të rritin e astrologjisë. Dhe ai pretendonte se me anë të astrologjisë, jo sa ati kishte folë Perëndia, por me anë të astrologjisë, ai gjente të ardhme. Dhe kështu pretendoi se ai është një profet. Një profet që zbulon të ardhmen dhe ja zbulon njerëz. Por vetë Nostradamus në letrën që drejton djalit të tij Cezarit shkruan këto fjalë. Arsyeja njerëzore nuk mund të shohë atë që fshet përmes intelektit të njeriu. Nëse ai nuk preket nga një zë i caktuar që vjen nga Humnera dhe nëse nuk i lind një flak shpirtërore e cila ndriçon se çfarë drejtimi do të marrë në një ose në ngjarje tjetër. Pra, shikon që Nostradamus kryente veprime astrologjike ose besonte në astrologjin dhe kryente veprime magjike dhe thriste shpirtra që vinin nga Humnera. Kush është Humnera? Humnera është nën toka, është bota e Hadit, bota e vdekjes, ku rrin demonët. Pra ai thriste demon dhe këto shpirtra të zjarrt që janë shpirtra demoniak që vinë nga nën toka i flisnin Nostradamusit për t'i treguar të ardhmen. Pra, Nostradamusi nuk ishte një profet, ishte një mashtrues i mashtruar. Ai vetë e tregon këtë e zbulon këtë. Por përsëri ai shkruan: "Është e vërtetë në fillim se unë nuk besoja në aftësinë time të parashikuarit të ardhmes, e cila vjen nga aftësitë e mia natyrore të trashëguar nga të parët e mi. Unë vazhdimisht e nënvlerësoja këtë instinktin tim, thoshte. Megjithatë më pas e bëra shpirtin dhe frymën time të pranueshme dhe e rregullova e integrova me llogaritje të gjata. Duke e bërë shpirtin tim të qetësohet përpara fytyrës së përjetësisë, e shlirova shpirtin tim mendjen dhe zemrën time nga çdo kujdes, për kujdesje dhe shqetësim. Unë mblodha guxim, forcën dhe durimin, të cilat janë kushtet nevojshme për profeci, e gjithë struktura dhe harmonia e profecive arrihet pikërisht nga trekëndshi bronzit." Edhe këtu ndaloi. Pra, Nostradamusi ka zbuluar vetën e vetë se çfarë bënte. Ai përdorte trekëndshin e bronzit, ose tripodi, ose si që themi ne pirustia. Çfarë është tripodi? Për ata që nuk e dinë. Ishte një stol me tre këmbë. Dhe në këtë stol me tre këmbë përdorshin profeteshat e popujve pagan, si që ishte profetesha Pitia, profetesha e Delfit, ishte aty një orakull, ishte një lloj tempulli, i cili ishte ngritur mbi ujrat termale dhe mbi gazrat që dinin nga këto ujrat termale, dhe këto gazrat ja di që janë gazrat toksik, apo jo. Çfarë bëshin nga padituria njerëzit, kujtonin se këto gazra vinin nga nën tokra dhe jepnin atë sistem ato të vërtetat, zbulesat. Dhe këto profeteshat, që ishin këto vajza dhe gra, uleshin mbi një trekëndësh mbi këto vrimat që dilte gazi. Ky gazi tani jepte atyre një gjendje, si them, anomali, pra ato humnin atë logjikën dhe flisnin për qartë. Kjo e folur atyre për qartë, shikoi nga priftrin që i ndiqnin, sikur ato po thonin gjëra, po profetizonin. Kështu dhe priftrin i merrin ato fjalët e tyre për qartë, edhe i deshifronin dhe vinte dikush dhe thoshte: "Unë dua të shikoj të ardhmen time për biznes." Atëre, merrin këto fjalët për qartë priftrin dhe thonin: "Sipas interesit tyre, biznesi ju do të shkojë mirë, ose diçka tjetër, ose do ta fitosh luftën," i thoshin një mbreti, "ose diçka tjetër." Kështu që këta ishin mashtrues të mashtruar. Këtë përdorte edhe Nostradamus. Pra përdorte këtë lloj trekëndshi. Dhe shikoni çfarë thotë: "Ulur vetëm natën në studim të fshehtë, vendoset në trekëndshit prej bronzi. Një flakë e lehtë del nga zbratësia dhe bën të suksesshme atë që duhet besuar kot." A e kuptoni? Pra ai tregon mënyra dhe rritet magjike
që përdorte për të marë si pas ti të fshetat, misteret dhe të ardhmen. Shkopi në dorë vendosën në mes të këmbëve të trekëndshit, me ujë ai spërkat si cepin e rrobës dhe këmbës së tij, një zë frik ai dridhet në rrobat e tij. Pra, shikoni se vet Nostradamusi në librat e tij ka treguar mënyrën si thash të marrjes së profecive që nuk janë gjë tjetër vetëse një mashtrim diabolik, ku ai ka gënjur veten, ka gënjur edhe të tjerët. Por çfarë janë profecit e Nostradamusit? Nuk janë gjë tjetër, janë profecit që na tregojnë për të ardhmen e botës, madje ai flet për të ardhmen e botës dhe në vitin 3797. Si pas ti, do jetë bota, dhe në atë vit do tjetë bota, pra e ka vendosur dhe kur do vi fundi botës. Ku vetë, birë dhe fjala e Perëndis, në Bibël na thot, askush nuk e di atë datë, atë vit, askush, as ëngjit në qiell, as birë njeriu përveç atit. Prandaj, është një mashtrim i hapur dhe nuk ka fare lidhje me krishterimin, pavarësisht se Nostradamusi e paraqiste veten edhe si një lloj të krishteri, ai nuk ishte i krishter, ai kishte hequr dorë nga krishterimi, por çfarë thoshte Nostradamusi? Ai thoshte gjëra të përcipta. Ai thoshte gjëra të përgjithshme. Për shembull, kur shkon dhe bisedon me një fallxore, që mendon se të shikon dorën, mendon se të shikon në filxhanin ose nga forma të tjera për të shikuar, nuk janë gjë tjetër, vetëse janë gjëra të përgjithshme. Dhe çfarë thot ajo? Në shtëpinë tënde është një smur, në shtëpinë tënde është një njerëz që ka një problem, ke një mik me filan, shkrojnë ke këtë, ke atë, gjëra që pothuajse një gjithë njerëzit pak a shumë i kanë. Por jo vetëm që fallxorët flasin gjëra të përgjithshme dhe kjo është teknika e tyre për të mashtruar njerëzit, po shpeshherë ata flasin të ndikuar nga një frymë demoniake. Sepse ka disa fallxorë që kur ti shkon dhe flet me ata, ata të thonë për gjëra të cilat vërtet do të ndodhin, ose vërtet ndodhin dhe ti thua ja, unë vajta te filan fallxor dhe ato që ai më tha më ndodhin. Për shembull, të thotë që në shtëpinë tënde, sot në dark ose në mas disa ditësh do të vi një njeri i afërt e tjera e tjera. Dhe ndodh ashtu. Por njerëzit nga padia kujtojnë se ky fallxori, tha një profeci, tha një të vërtetë, nga e mori vesh, kush ja tha? Ja tha djalli. Pra, do thonë ju, po djalli, po demonët din të ardhmen? Jo. Djalli e demonë nuk e din të ardhmen. As ëngjit, as shenjtorët. Të ardhmen e di vetëm Perëndia, e cili është jashtë kohe dhe jashtë hapësire. Por Perëndia e zbulon të ardhmen tek ëngjit, tek shenjtorët, tek profetët. Kurse djalli kërkon ta imitoj Zotin, thamë në fillim, dhe djalli përdor mashtrim. Që do të thotë? Djalli duke mos pasur trup fizik si shkemi neve, lëviz shumë shpejt. Edhe ai, i di për shembull lëvizjet e njerëzve tan të afërt. Për shembull, në qoftë se dikush ka vendosur që të na vinë në shtëpi dhe është nisur nga Italia ose nga një vend tjetër dhe ne nuk e dim, edhe ai kërkon ta bëjë një surprizë. Djalli e di që ai është nisur, ka hyrë tragedit, ka hyrë avionin. Dhe kur ti shkon bisedon me një fallxor, ai thotë, "Ja, sot do të vi një mik i afërt një familjes tënde." Çfarë ka ndodhur? Djalli e ka parë, ka vrapuar shumë shpejt se avioni dhe se tragedi, ka vajtur tek fallxorja, ja ka zbuluar këtë dhe ai ja zbulon atij që kërkon falli. Dhe ja kjo është gjithë sekreti. A kuptoni? Por ndodhe çudia, sepse ka raste që gjëra ndryshojnë. Ania mund prishet mes detit, avioni mund të rëzohet, ose personi i ndryshon mendja, kthehet nga rruga. Atëherë dalin edhe gabimet e fallxorëve, sepse djalli nuk e di vazhdimin. Djalli vetëm thot atë që ka parë. Prandaj, të njëjtën gjë ka bërë edhe Nostradamusi. Pra, ai edhe si astrolog duke fantazuar me mendjen e tij të përqartur, por edhe me anë të frymave demoniake, ka dhënë këto lloj profecie në thonjza, dhe fatkesish këto lloj profecie në thonjza sot janë bërë, si them, busolla orientuese e njerëzve. Dhe me anë të këtyre mendohet
ose si them zbulohen të armët e njerëzimit. Por çfarë janë këto? Shikoni. Profecitë e Nostradamusit janë në katër rjeshta, prandaj quhet katren dhe ai bënte shumë katrene, domethënë dhe i vendoste ato në centurione, në qinçe dhe pastaj në një mishe dhe ka bërë një libër me shumë. Por të gjitha këto nuk janë gjë tjetër veç e lodra fjalësh. Shikoni çfarë thot në një profeci. Në centurionin e dytë, katrena 24. Kafshët e egra nga uria do të notojnë në përlumej. Pjesa më e madhe e rajonit do të jetë kunda histerit. I mali do të bëjë që të tërhiqet zvarr nga një kafaz ekuri. Ku fëmia gjerman nuk do të vëzhgojë asgjë. Çfarë ndodhi? Tani, këto i ka thënë ai në vitin 1555 i ka botuar, por sot janë ata që merren me Nostradamusin, pra interpretusit. Tani vin disa interpretus, i marrin këto rjeshta dhe thotë, këtu ka folur për Hitlerin. Sepse e lidhen historin me Hitler. Por këtu ai thet për një vend, nuk flet për një person. Dhe flet që u fut në kafaz ekuri, kurse Hitleri u fut në bunker. Do me thënë, shikoni që ndodhë, këta lu interpretusit, që interpretojnë profecit e Nostradamusit, thonë që ja, a i ka folur për Hitlerin, a i ka folur për Rusin, a i ka folur për luftën Ukrajinës, a i ka folur për vdekjen e mbretëreshës Anglis, a i ka folur për kancerin e Charlesit. A kuptoni që ka ndodhë? Është një mashtrim, se a i nuk ka folur asgjë. As me datë, as me persona, a i ka thënë lodra fjalësh. Por këta interpretusit e sotëm, i që nisin vetë, e the tamam, dhe i rapi njerëzve për skup mediatik, i rapi njerëzve për të tërequr njerëzit, për t'i mashtruar njerëzit, dhe për të kryuar amullin. Dhe këtu mbrapa, gjithë t'i skenari, është djalli. Po mirë, e thamë, njerëzit e botës këto janë si tem të lirë t'i besojnë, edhe të mashtrohen, edhe lajthinin po duash. Por ne të krishterët nuk na lejohet. Prandaj asnjëherë ne të krishterët, të krishterët ortodoks, nuk duhet të hedhim sytë, dhe as veshët për të parë ose për të dëgjuar këto marrëzira që thuhen, që mashtrojnë botën. Dhe Nostradamusi nuk është gjë tjetër veç se një mashtrues, edhe tani është bërë një mashtrues ndërkombëtar, ata interpretuesit e tij. Dhe me Nostradamusit ka dhe të tjerë, shfaqe Baba Vanga e tërë si vërë, si qarë janë njerës të tjerë, dhe që pretendojnë se din të ardhmen e botës. Shikoni, të ardhmen e di vetëm Zoti dhe Zoti ja ka zbuluar profetëve dhjatës vjetër, ja ka zbuluar shenjtorve të dhjatës re, ja ka zbuluar kishës. Ja ka zbuluar shenjtorve dhe ne i dim se çfarë do vinë në botë dhe çfarë presim. Nuk kemi nevojë neve të edhim sytë nga këta antikrisht, nga këta astrolog, nga këta magjistar të mirëfirt, ose nga këta mashtrues të mashtruar, nga këta interpretusit. Duhet t'i edhim poshtë me neveri dhe mos të bijem pre. Sepse në qoftë se ne i besojmë, atere, pa tjetër që kjo është në dëmin tonë. Jo vetëm që ne bijemi viktima të djalit, dhe djali merr të drejta në psiqikën tonë, në jetën tonë, por ne bëjmë një tradhti shpirtërore. Ne tradhtojmë Zotin. Ne në vlerësojmë Zotin. Ne themi që Zoti ti nuk i di. I din këta. Prandaj duhet pasur shumë kujdes të dashur më Krishtin, sepse çfarë thotë Shën Jangojarti? Profecia thotë është në pjesën më të madhe një vepër e Perëndisë, të cilët demonët asë nuk mund të imitojnë, pavarësisht sa shumë përpiqen. Mund të ketë gjithashtu një iluzion të caktuar në mrekulli, por të parashikosh me saksit të ardhmen, është diçka karakteristike vetëm e qënjes së përjetëshme të Perëndisë. Nëse demonët e kam bërë në njerë këtë, ishi vetëm për të joshur budalend, mos haroni këtë, dhe për këtë arsye, parashikimet e tyre të ekspozohen letësisht si gënjeshtra. Kështu që në qovë se e quajmë vetën budala, dakor, letë bjem pre e këtyre mashtruzve të mashtruar dhe letë budalet si vetën ton, por do të adëmtojmë vetën ton dhe aqë më keqë,
Jo vetëm që kur i besojmë, por kur ja dhe të rëgojmë dhe tjerve. Dhe sot ka dhe të krishterë që interesojnë më shumë për profecit e nostro Adamsit, se sa për fjalet e Zotit të ungjillit. Nuk din një rjesh nga ungjilli, por din se shka thënë nostro Adamsit, që është një mashtrus i mashtruar. Prandaj dhe Zoti thot në përmjet profetit Ezekiel, mirë profetet e pamënd që ndjekin frymën e tyre dhe nuk kanë parë asgjë. Pra, mirë ata që quen vetën sot astrolog, mirë ata që quen vetën sot të ditur, mirë ata që quen vetën sot të ndriçuar, mirë ata që kërkojnë të bëjnë të si them drejtusin e njerëzve dhe popujve, që fatkesisht sot kanë një mundësi edhe të mediatikisht, pra media i merë, i promovon, por dhe mirë ata që shkojnë mbas atyre. Pra i verbri, u dhe iqë të verbrin dhe të dy bjen në grob. Por neve si të kështë ortodox, s'kemi nevoj për të tila marzira, i përbuzim me neveri, sepse në mjafton fjala e Zotit, drita e Zotit dhe profecit që Zoti ja zbuloi për profetëve dhe shenjtorëve. Dhe të gjitha këto gjenden publike në shkrimin e shenjtë, por dhe në jetët e shenjtorëve, që janë jo vetëm për ne të krishterë, por për gjithë ata që kanë dëshirë të mësojnë të vërtetën. Prandaj, neve i pranojmë këto profetësi, i besojmë këto profetësi të Zotit dhe profetëve dhe shenjtorëve, dhe presim që të ndodhin këto profetësi dhe këto të ndodhin patjetër. Dhe ja u zbulojmë dhe njerëzve tjerë kush ka dëshirë të dëgjojë. Të tjerët i përbuzim si mashtrime të djallit dhe profetët e tyre si mashtrus të mashtruar. Amin.